Kjo nuk është përplasje. Nuk është përplasje? Ja, absolutisht jo. Nuk është përplasje, madje unë do thoja dhe edikum le një shije të një loj frimari që kërkon gjykata kushtetuese ndoshta për mos reagim, sepse qëfar... Për mos reagim nga kush? Mos reagim të vendimin që ka dhënë, sepse ajo duhet të kishte reaguar mënyrë permanente, për pa diskutim. Dhe i ka kriju një frimari e mandatit të zonjës Gjaçka, për hirë zvërtetës. Dhe përshkon dhe 2025 me këtë zvarritje dhe mbylli mandatin ajo. Nuk ka kuptim. Pra ndaj gjykata kushtetuese duhet kishte reaguar akoma dhe më ashpër në raport me, sepse nuk mund të diskutoje një mazhorancë vendimin e gjykatës kushtetuese. Ne kemi në kushtetut këtë përcaktuar qartë. Në ligje. Prandaj dhe çdo vendim i gjykatës kushtetuese është detyrues. Nuk është negocio, nuk negociohet vendimet e gjykatës kushtetuese. Tu është thelbi. Këtë në fakt tha dhe sot kryetari. Po pa diskutim. Nuk i takon kurrë ditë interpretimit vendimeve tona. Është shumë rregull në raport me rrugën ligjore, është vetëm një rrugë që duhet kishte bër. Problemi qëndron te mazhoranca dhe pse nuk ky zotëri pse nuk pyet për shtetin. Ktu qëndron problemi. Ku e merr këtë kurajë? Tani këtu mund ta bëjmë edhe këtë debat. Pa diskutim. Okej, Rudina. Po, në një kohë që ekzekutivi ka kapur çdo lloj pushteti, kuptohet që drejtësia të paktën gjykata kushtetuese, pretendojmë që me drejtësinë e re gjykata kushtetuese të mos gjykata më supreme në këtë vend, unë e pash si një lloj tërheqje veshit që gjykata kushtetuese i bëri ekzekutivit dhe parlamentit. Po, prandaj tash një përplasje se nga po, ishte toni i përdorur edhe kryetari gjykatës, ishte ultimativ. Vendimi i gjykatës kushtetuese, si që ta pak më parë, është detyrues, edhe kjo duhet ndiqet nga parlamentet. Një kohë që ekzekutivi, Rama nuk kontrolohet nga parlamentet, opozita nuk lehet hapësira për të bërë pra atë punë që ja jep kushtetuta, në një kohë që presidenti thjesht është një noter ose një mbështetës i Ramës edhe nuk po kryen detyrën e tij ashtu siç duhet, që të kryej detyrën e tij. Ne pretendojmë paktën, lajmi këtu është që mazhoranca duket qartë në këtë afer me zonjën Gjaçka, që nuk po ndjek pra rrugën ligjore, po mundohet të mos respektoj pra ato që ata duhet të bëjnë dhe ta çojnë deri në fund, duke ja lënë gjykatës kushtetuese ta marrë pra në ashtu siç është bërë më parë dhe që pretendohet nga një drejtësi e re që të ketë një vendim përfundimtar dhe të respektohet pastaj më vonë nga kuvendi. Dhe ne duhet të lëmë drejtësinë të flasë në këtë rast, edhe unë mendoj që zoti Rama bashkë me mazhorancën në rastin e zonjës Gjaçka dhe në shumë raste të tjera duken qartë që ata nuk po respektojnë drejtësinë ashtu siç duhet ta respektojnë dhe siç kanë thënë pretendojnë që respektojnë në momentin që nuk i konvenjon. Dhe ky është lajmi që ne duhet ndjekim edhe të shikojmë me sy hapur që Rama në këtë rast është duke thyer ligjin dhe duke siç ka bërë shpeshherë dhe ky është një fakt që nuk është shkelur kushtetutën e Shqipërisë. Në rast se ata nuk respektojnë pikërisht vendimin e gjykatës. Ardit, brenda sa kohë do duhet që kuvendi t'ia dërgojë mocionin e mandatit të Gjaçkës gjykatës kushtetuese? Ka një afat kohor brenda se kur përfundon mandati i parlamentit? Atëherë, janë dy sesione parlamentare të mbetura nga kjo legislaturë. Sesione që nisë në shtator dhe do të përfundojnë në fund të këti viti, dhe sesioni vitit arshëm që përfundon fillon janar dhe përfundon. Këti viti kur përfundon? Në 27 korri, kur e ka? Ky sesion që jemi duke folur është janë edhe dy seanca të tjera. Janë edhe dy seanca. Brenda dy seancave do duhet që kuvendi? Jo domosdoshmërisht. Pra këtë nisa të them, brenda këtij do ndodhi që tani. Brenda këtij sesioni ka pak gjasa që të po themi të reflektohet më një herë ky vendim i gjykatës kushtetuese, pasi duhet bëhet dhe zbardhja e vendimit dhe të plotësohen të gjitha procedurat dhe hapat protokollar të kësaj vendimarrje ditës së sotme. Por sesioni i ardhshëm që nis në shtator dhe përfundon kur duan i bëjnë edhe shpejt e shpejt. Po ne kemi kemi parë që mbyllen disa procedura brenda orës. Kemi parë që mbyllen disa procedura, jo vetëm këto në fakt, po edhe disa të mëparshme. Të mëparshme që kanë përfshirë edhe shumë institucione tjera përveç se vetëm presidenti dhe KQZ-s, por gjithsesi, ajo që nisa të them është që gjasat më të mëdha është që kjo fati zonjës Gjaçka, e thon kështu, dhe fati mandatit të saj të vendoset në sesionin e ardhshëm, atë që nis në shtator dhe përfundon në 10
gjithmonë nëse nuk do të ketë zvarritje të mëtejshme nga majoranca socialiste dhe vullneti politik, po themi për ta mbajtur dhe për ta mbrojtur politikisht deri në fund. Ushtetuesia kërkesën majorancës për ta dërguar në Komisionin e Venecias e rrëzoi. Kjo ishte sinjali i parë në fakt për atë që pasoi më mbrapa, që u njoftua nga gjykata kushtetuese që kërkoi nga majoranca që të zbatonte vendimin e saj. Eldar, mendon që kuvendi